Kqyr aftësinë tem sa muj me mrri në moje për me zgjedh kandidat për deputet. A don me ju knu këtu në kismet në parlament? Po kismet që vjen mundësia, pse jo, prap. Vot nuk lypi njerit. Nëse nëse po çfarë lloj fushate vëlla dhe po, del po, për mall tonë. Fushatat po se po, ama me lyp vot dikujna me dalë ose me shku në shtëpi mi thon, ama jep votën mu jo, nuk bëva. Albini është baba. Problemu me bo koalicion me Albinin. Kam problem me kanalizacima, qëre parameno lagja. Kejt me bërllog është. Parameno tash nuk vinë me marrë kurrë, 2-3 javë, 4 javë shko nuk vinë me marrë bërllogun. Shekullin 21 jem, s'kem ujë të pijshëm me pi, pim ujë të pusav. Sa pare votën? Sa pare votën, fal shpejt. 25 euro. 25 euro. Përshëndetje miqtë e mi dhe shikues të shqiptarë që krejt nga ona lindje. Sot janë ardhur në Fushë Kosovë me taku një kandidat për deputet në partinë liberale të egjiptianëve me mua këtu Gani Berisha, një djalë i cili në njëjtën kohë është edhe këngëtar, por ka vendosur me kandidu edhe për deputet për këtë parti. Gani qysh kena? Përshëndetje, me halle me derte. Gani raketa tash me të knua me të knu Gani deputeti. Po një, dyjet ka pak. Dyjet ka pak. Dyjet ka pak. Domethënë, po pa veç pak që qanë të tash që këni kjerre u blloku që ta më duket. Problemu me bo koalicion me Albinin. A me thirr deputet, a me thirr Gani? Njëjtë, cilën dush, njëjtë, s'po ish punë. Gani, tregon vëlla, ti je këngëtar e muzikant. Po. Pse vendose me kandidu për deputet? Alen, pikë s'pari, faleminderit mas pari që keni zgjedh ku me ardhë. Faleminderit shumë nga zemra, ty dhe stafin tanë. Pika parë është, po du me thonë se që partin që jem, e kanë edhe ndjeri babi jem, Sylë Berisha që s'është më këtë dynja, O kanë që 20 vjet këtë parti. Edhe kam pas qef me kandidu unë si për deputet, me kqyr deri ku i kam mojet e mija. Apo kupton? Me matë aftësitë e tua? Po, me matë aftësitë e mija. Shkaku që përshëndes edhe kryetarin e degës Partisë Liberale Egjiptiane, Bashkim Krasniqin, edhe përshëndes si ish deputetin Veton Berishën. Ma kanë mundësu për me i me kandidu për deputet. E, po du me thonë Alin se Kryetari i degës Partisë Liberale Egjiptiane, Bashkim Krasniqi edhe ish deputeti Veton Berisha ju kanë ndihmu shumë komunitetit rom ashkali, po ashtu edhe egjiptian. Okej. Ju kanë bo aftësi shumë të mëdha, kanë punu shumë për popull, kanë punu shumë për lagjet tona në ekstreme. Edhe kom pas qef me kqyr aftësinë tem sa muj me mrri në moje për me zgjedh kandidat për deputet. Tash kallzëm ti mu, këngëtar. Po. Në qoftë se zgjedhesh deputet, në qoftë se i bën votat. Okej. A don me lënë muzikën Gani? Jo, muzikën nuk e lë, në fakt edhe s'kom pas qef me marrë me politik, po e kom pas qef edhe me imi ndihmu veç popullit. Muzika është pjesë tjetër, Arlenda, a kupton? Muzikën e kom pasion që 5-6 vjet dhe nuk e lë muzikën kurrë. Apo kupton? Pa marrë parasysh. Okej. Pa marrë parasysh ai për deputet a nuk i, apo kupton? Veç shumë i thjesht me po që kryetari degës Partisë Liberale Bashkim Krasniqi dhe ish deputeti Veton Berisha ka nevojë për djem si na që jemi të shkollum edhe kem fakultetet e kryme. Okej, Gani, ti vlla kallzëm cila shkolla e ki të krye? Unë mas pare kom kry shkollën të mesme, kom kry Selman Riza. Okej. Edhe tana edhe filloren e kom kry te Daut Bogujevci, okay. Izi Sulejman. Edhe kam fakultetin e parë të krym juridik. Juridikun e ki të krym. Po. Trego kështu, a don me ju knu këtu në kismet parlament? Po kismet që vjen mundësia, pse jo, prap. A ja ki qitë naj kongë vetit për deputet? Jo, alo, jo, jam tu menu kismet me bo diçka që tash dhe në fund të mujt, për sholla del. Do me thonë, ki vendos me ja qitë vetit një kongë po, kismet. që hi si deputet? Po kismet. Tregom, kur i thatë shpisë që po kandidoj për deputet, çka të thanë shpia më? Hiç kurgjo. Ose lagja, mahalla jote. Hiç kurgjo. Në mahallën tonë. Hiç kurgjo, Alet, kom pas dëshirë dhe s'ma kanë prish. Kanë thonë, okej, po dojmë kësaj rruge, e në dhe merë me, me, me morë vetëbesim të njerëzit. Apo kupton që m'ja fitu vetëbesimin. Edhe nuk kem pishman për kurrë hiç. Edhe se po kanë edhe ndjeri babi jem këtë, këtë parti. Këtë parti. Okej. E tregom kështu, ty të vynë se nuk ka bëjtë ku afro 300 vota? 300, 350, të mvaret a sot qysh tek. Po me 300... A të kanë premtu që kanë me ta dhonë votën? Po më kanë premtuar, le do shokët mi po, do familjarët mirë po, tash, nuk e di. E çka tha shefi ku punon ti në atë në, në muzikë? Çka tha shefi kur e po di që ti Gania po kandidon për deputet? E përshëndes edhe pronarin tem, Fatëm Fushë Kosovën. Ai më ka thonë, hin, nuk ka punë që më s'mi, apo kupton? Okej. Ki drejt, po ki qef me i, hin kandido. Edhe më ka thonë, kam me dhonë përkrahje, kam me dhonë përshtypje dhe krejta. Të bëllë që tash e vit muzikë me ta dhonë, votën bëllë, Allah. Po tash a ma dhonë, e s'ma dhonë, nuk e di, veç. Me fitu vetëbesë mirë është. A e dalë me hall me lyp votën? Jo, Arlind, kërkujna Pse? hiç. Votë nuk lypi njerit. Në Të bane një farë lloj fushata vlla dhe Po, del nëpër mahallë tonë. Fushatat po se po, ama me lyp votë dikujna me dalë ose me shku në shtëpi mi thonë, ama jep votën mu, jo, nuk bë vaki ajo. Po del Albin Kurti kryeministër, po del ti Gani. Albini është Albini, Albini tash, s'muna me mrrin moje me Albinin. Po po, Albini vesh, është- të paktën në botë diçka Albini ngjashme. është baba. Po ti këta të partisë që për partisë. Së goli, ja, ja, nuk o goli. Nëse të kish ardhur mundësia me bë koalicion me Vetëvendosjen ose me Albin Kurtin, a kishe bo me ta? Po tash, Me kryeministrin kjo e nuk Republikës së Kosovës. mbaret për me, apo kupton, koalicion me bo me Albin Albin Babën, Kurtin. po thojnë. Kjo është Albin Baba, apo kupton, nuk mujna me marr atë mrrije ku mujna me arrit na me bo koalicion me Albinin. A dojnë popull, e dojnë njerëzit, ka punu për popull, ka punu për shtet, respekt për Albinin, ama problemu me bo koalicion me Albinin. Cilat janë premtimet e tua kallzona sot publikisht si deputet? Nuk më varet e qatë shumë prej me, nëse bona deputet nuk e di edhe në kom zgjedh këtë rrugë, po inshallah do në zoti me shku. Jo veç unë, po me shku veç në 2-3 antarë të partisë. Po që shkuve? Qa ko me ta po hajrin mahalla jote mas pari? Puna flet vetë. Kështu që premtime s'dha, po nëse bëhet kysmet me hita, na nuk i di. Ta shojmë ndërkohë. Ku e kallzon të vetën, puna flet vetë. Tregom, kur ti jesh deputet, vlla. Të bën pare. Inshallah zoti hin edhe inshallah zoti bën shumë pare. Inshallah. Nëse bën shumë pare me politikë, vlla. A më në me lo muzikën? Kur një talent. Muzikën e kam pasion më të mirën. Do më thonë, prap se prap, muzikën se lën. Kur një jetë. A dole më në ti lypin vota sa sa për mahallë tone? Allah problem, Alent. Pse? Pastaj njerëzit ma kanë natën, ma kanë respektin, po problemi i thonë, Me votu djalin! Me votu Ganin! E kena për deputet. Sa pare votën? Sa pare votën, fal shpejt. 25 euro. 25 euro. Ma mos e qëzoj. Amo me, me fotografu votën me najqu tëna. Ja, vlla, ja, dhe që më të besu që ke besu tëna të Ganin? Se me përgjegjësinë ti e fotografoj. Ha, pa më zënë të fotografu mua ty tëna. Cillin. E, me votu Ganina? Me votu Ganina, u bo. A menon, a supozon me bo mahallën tonë nëse bohesh deputet, që ki kandidu për deputet, me bo si në lagje të Zvicrës. Inshallah pik s'pari, pik s'pari, inshallah po jepet shneta mas pari, inshallah na jep zoti shnetën. E na jep zoti me punu hala ma shumë, ta na për lagjet tona normal se kim nevojë me punu hala ma shumë Alint. Me ujë, para me nëjë, shekullën 21 jem, s'kim ujë të pishëm hala. Halo, Alo, kallzom, ujë pishëm s'kem. cilat derte ose cilat halle i kanë e, njerëz që jetojnë lagjen tonë. Pik s'pari, po du me thonë Alin, kanë probleme me rrymë, kanë probleme me ujë, kanë probleme me kanalizacima. E di so çdo javë me marrë me mbledh kontonierat ose me marrë qëre para me në lagja. Kejt me bërllog është. Çdo të marrë të kanë duhet marrë me marrë bërllogun, nuk është kjo drejt hiç. Para me në tash nuk vinë me marrë kur, 2-3 javë, 4 javë shku nuk vinë me marrë bërllogun. Para me në shekullën 21 jem, s'kim ujë të pishëm me pi, pim ujë të pusav. A dhe me bleu, ja? Po. Gani, a ko me të po hajrin mahalla, lagja jute? Alen, qëre ngam me premtu nuk premtoj, po nuk e di nëse bëhet plan me i kysmet për kandidat si për deputet, kanë me po vetë se çka po në Gania, se çka ka me bo Gania. Po të një të mirë pas këtë me premtu se premtojshe. Veç me premtim nuk bëj se po du me të thonë me një rast. Që ai që ke kandidat për deputet, që ka ndru jetë dje, a konë fakt antari i pjesës Partisë Liberale Egjiptiane. Edhe nuk e kysmet në përjetu më shkoj ndrë jetë. Apo kupton? E që ata në Alin nuk kam qef, unë i bëlli kam shpresa të mëdha, bëll kam qef me shku, a kupton? Që me punu për lagjet tona, me punu për popull tonë, me punu për komunitetin egjiptian, për Rom, Ashkali, për krejt, apo kupton? Po inshallah veç do në zoti, qoftë se nuk shkojnë, e shkon dikush tjetër, veç inshallah do në zoti punojnë për popull. Me ja dhonë votën! Me votu! Pak po lipin vota edhe për ty. Inshallah zotit të votojnë. Inshallah do në zotit prinë e marrë edhe në politikë që të ka prit muzikë. Inshallah. Mu, Gani vjen mirë që të takova mas pari, edhe Faleminderit vjen mirë shumë. kur e pa që i kandidu për deputet. Respekt. Zoti t'rujt Allah shnetën e sa do Amin, inshallah, zoti. tëndë. Do është zoti çka më mirë për ty buft. Inshallah, faleminderit. Respekt. Gani të përshëndes, ma shumë që jetë ku për neve. Zoti të paftë drejtë, Allah shnetën. Zoti, faleminderit shumë. Shimi kismet. Respekt shumë, Faleminderit shumë faleminderit. për te. Zoti. Shikues në rrugë kaq kishim për sot. Mirupafshim herave tjera.